Ballafaqimi ndërmjet dritës dhe Gjilanit për vite me radhë është çmuar si derbi më i madh lokal në Kosovë. Dhe përballja e këtyre skuadrave gjithnjë ka dhënë lojë me rivalitet të madh dhe është përcjellur nga numri i jashtëzakonshëm i tifozëve për rrethana tona. Mirëpo ndeshja së dielës ndërmjet këtyre skuadrave nuk i ka ngjarë as pak ndeshjeve të zakonshme ndërmjet tyre, për shkak që drita është dënuar se të zhvillojë dy takime pa praninë e publikut, dhe në këtë mënyrë presioni ndaj skuadrave ka qenë dukshëm më i vogël. Kështu që ky fakt ka ndikuar se Gjilani të luajë më lirshëm, e rrjedhimisht edhe të arrijë fitore. Ekipi i Gjilanit, që është duke luftuar për të mbetur në Superligë, kishte nevojë të madhe për pikë dhe ishte i detyruar që të luajë në ofenziv që nga fillimi i takimit për ta kërkuar golin sa më herët. Dhe shënimin Gjilani e arriti në minutën e 33, kur kapiteni Alban Hyseni realizoi nga kjo situatë për 0-1. Ky shënim i Hysenit ishte kapital i madh i Gjilanit, por në anën tjetër bëri që drita të nisë ta kërkoj golin e barazimit. Ekipi i Bekimi Sufit ju afrua barazimit shumë, por gjuajtja e Leonid Abazit u ndal nga shtylla e portës së Gjilanit dhe pjesa e parë përfundoi me epërsimin i malit të ekipit që në këtë takim ishte mysafir, Gjilanit. Në pjesën e dytë, drita vazhdoi ta kërkonte golin e barazimit dhe e arriti shpejt atë. Në minutën e 53, përparim Osmani e shfrytëzoi një intervenim jo shumë të sigurt të portierit veteran të Gjilanit Afrim Ajdinit dhe e barazoi rezultatin në 1-1. Më pas, si me inercion, iniciativa kaloi në anën e Gjilanit, që duke shumë i vendosur për të arritur fitoren. Loja më e mirë bëri që Gjilani shpejt të kthehej në avantazh. Në minutën e 63, Bunjamin Shabani deportoi për një kundi dhe arriti të shënonte për 1-2. Ky gol i Shabanit doli të jetë vendimtar, nga se deri në fund asnjëra prej ekipeve nuk realizuan më, dhe në këtë mënyrë Gjilani fitoi 3 pikë shumë të rëndësishme, që ja mundsojnë që të paktën të shpresoj për mbetjen e elitë.